Përshëndetje të ndëruar shikues dhe abonent të kujtesa sport, jemi drejt për së drejti në K-Sport 1 dhe K-1 High Definition me pamje nga palestra Karagaç në Pej, nuk jemi në vendin Gjaris, por nga studiot tona, mirë po me pamje nga Karagaçi, ku do të përcjellim ndeshjen e ligës së parë të meshkujve në basketbol në kuadër të javës së 4-të të ligës së parë të basketbol të Kosovës në mes të ekipit nga Peja Porea dhe temi komshive të tyre Istogut, skuadra e Istogut që është ende pa humbje, vetëm Vllaznimi ka bilancë kështu të 100% të madje dhe pasë kësaj gjiro e ndeshjen që zhvilloi para disa dite me Prishtinë në reshë në e dhe fitorë në 4 të Vllaznimi që po më tonë të kthehet prapë në Super League pas ju largua edhe që këtë sezon prose në fund të sezonin të kaluar, është me 4 fitore dhe asë një umje ka 4 ndeshje. Istogu me pas me nga 3 ndeshje ka 3 fitore dhe asë një humbje. Skuadra e Boreas momentalisht në pozitën e 5 me 2 fitore, një humbje. Pikërisht e nisë mirë sezonin Borea me 2 fitore rështë në Gjirë në Park në kundër Feroniklit dhe ndaj As Prishtinës, të 2 skuadra që imposhti këtu në Karagaç. E pastaj Gjirë në 3 umposht në ndeshën e parë në udhtim ndaj Vushtris. Do të shojmë sot të çfarë do të na sjellë kjo përballje në Karagaç. Ti kuptoj në shpejtësi edhe 5 startuese të 2 skuadrave. Treneri Boreas Husaj këtë ndeshje e nis me Ernest Gokaj, Sokol Nila me numërin 6, Denis Rabushaj, Aldin Qalaku dhe me numërin 21, Valtrim Kastrati. Në anën tjetër, treneri Shatri ndeshje nis me Sadik Alushaj, Andi Kabashin me numërin 7, Labinat Kelmendi, me numërin 8 Dardan Maxhara dhe me numërin 99 Nderim Januzaj. Këto janë pra 5 e të 2 skuadrave. Nisën Istogu me një treshë aty, një paralajmërim çfarë mund të shohim ndoshta në këtë përballje. Shohim tjetër aksion i musafirëve. Përsëri gjuajtja për 3. Kelmendi shënon për epërsim prej 0-6, 2-3 pikshat e para nga pikërisht i njëti lojtar Labinot Kelmendi. Start i mirë i Istogut, një flotër aty, nuk shkon topin, nuk patë shënim për Sokol Nilën, për prapë kapin topin Borea aty, shkon vetë në dy afsh, nuk shënon as Ernest Gegaj. Organizohen musafirët e Istogut. Tentoj vet aty Maxhara, je i pa sukses shumë. Një rebound defensiv nga Borea. Qoj në anën tjetër atja, sistemi mirë i Gegajt dhe pikët e para për Borejen që shënohen nga Denis Rabushaj. Istogu ishte njëra prej atyre skuadrave që më tonte të avancante në Super League për këtë sezon, kur edicioni kaluar ishte në atë fazën përfundimtare të play-offit, ku në fund triumfoj Arsi Kolla Drita, e cila nuk është vetëm mendimi imi, themi, por po e them kështu troq që e ka prish pak Super League-n në këtë edicion dhe personalisht shumë çudit që më duket kjo, edhepse Gjilanasit të më shumë janë të orientuar në futbol, por prapë se prapë çudi në një qytetë si Gjilani që të mos ketë gjitha to kompani të mdha, të mos ketë ndo një financier të fuqishëm, të pak të një apo dy, në mënyrë që
marrin ca përforcime drita dhe të bët e skuadrë që mund t'i bëj ball ekipeve tjera pasi në set cilën ndeshje pra në Super League skuadrat e ndajarë si kolla dritës temi kështu po kanë fitore të sigurt edhe para ndeshjes edhe nëse luajnë me ekipet e dyta madje si fitore ku përshënohen gjithmonë mbi 100 pikë nga ekipet kundërshtare të dritës me e përsi 30, 40, 50 deri në 60 pikë diferencë pra është dhe kjo është ajo që si thash po e prish pak atë Super Ligën vllaz një me dëgjon e kaluar ka qenë shumë kundërshtari Dein edhe pse u largua në fund por ka pas periudha edhe skuadra gjokovare sezonin e kaluar të vështira mirë po drejt fundit disi u komponuan dhe luftuan deri në ato 2-3 gjirët e fundit për mbijetesë dhe për këtë arsye tani edhe po mundohen në Gjakovarët që të kthehen prapë në Super League sezonin e arshëm. Kthehemi këtu ndeshjes në ligën e parë, 8-2 vazhdojnë të bëjnë e përsim prej 6 pikve skuadra e Istogut. Të gjitha pikët deri më tani nga Labinot Kelmendi, 2 treshët e ti dhe 1-2 pikshë më herët. Deri më tani 100% Kelmendi, 2-2 në gjuajtjet jashtë perimetrit dhe ka një tentim që pati për 2 pikë ishte i saktë edhe aty. Patë kësaj radhe, Maqara i ka bënë atje, në anën tjetër, humbin topin edhe skuadra Pejane. Nga takimet e kësaj gjiroje të 4 në ligën e parë, si shtash pra vllaznimi ka shënuar fitoren e radhës të 4-të në 4 ndeshje në udhtim me Prishtinën e Re 42-68. Pastaj Dardanët shënuan fitore shumë bindëse kundër New Basketit 95-66. E nga ndeshje tjera që do të zhvillohen përveç kësaj janë edhe Feronikli, Marigona, Jel Prishtina. Feronikli, skuadra e fundit, bashkë Marigona Hill Prishtinën janë dy ekipet e vetme ende pa fitore, nga 3 ndeshje kanë të dyja, 3 humbje. Dhe të paktën në këtë gjiro të 4, njëra për tyre do të shënoj fitoren e par të sezonit, pasi balafaqohen njëra kundër tjetërës. Sot me fillim në orën 18:00. Në të njëjtën kohë duhet të thënë po me fillim në orën 16:30 kur nisi ndeshja këtu Borea Istogu po luhet edhe takimi në mes të AS Prishtinës dhe Vushtrisë ku AS Prishtina është me një fitore 2 humbje ndërsa Vushtria me 2 fitore 1 humbje aty sikurse edhe Borea dhe po ashtu edhe Prishtina e re në fakt deri në këtë gjiro, kështë 2-1, por tani është 2-2 pas humbje sot me nga vllaznimi. Do t'i kumtoj ko pas kohë edhe rezultatin në mes të AS Prishtinës dhe Vushtrisë, për momentin 8-2. Janë duke u hequr krye qytetasit.
Front tani me një seri 4-0 aty Borja, por ja ku vin pikët e Radhës. Nga kusht tjetër pos, Labinot Kelmendi, vet militar, dirë më tani që ka shënuar të gjitha pikët e Istogut. E tani, kjo treshe shumë e rëndësishme në këto momente për skuadrën e Boreas që ta ngushtoj diferencën në vetëm gjusë më koshi 9-10. Qojmë, tentojnë të kunder përgjigjë në aty. Skuadrë nga Istogut nuk ka shënim, për e pat një rebound ofanzim nga ndërim Januzaj që ka topin për sëri për skuadrën e ti. Januzaj atje. Shënë sekundat e fundit ta akcionit Magjara i detyruar që të liroj nga topi. Në fakt, Kabashi ishte kërkëndjes. Tani Borja ka mundësin për herë të parë që të kaloj në e përsi në këtë takim, por nuk shënon aty Shehu, me gjitha të ka faul në Lindi Shehun. Edhe njerë personalja e Kabashit. Shehu në vine gjuajtjeve të lira. Dhe që ka shkaktuar dy personale Shehu. Këto e në pikët e ditë para ka dy rebounds. Saj përket statistikave të ti. Po aty edhe da Vasha Pejane. Shpesh për cilin edhe basketbolistët e klubeve të qytetit të caktuar ndeshjet. Cërë mos të Superligës. Por pashtu edhe ligave më poshtë. Qojmë në baseline atje, tentimi për tre. Qalaku nuk ishte i sakt. Por kemi rezultatin e barabart 10-10. Pas asaj e përsis prej Filomir Gjarzera, pas taj 8-2, pra e përsia me lartë 6 pikë për skuadrën e Istogut. Bukur aty e pot. Back pass, and one, Jan Uzaj shënon dhe ndërim Jan Uzaj do tjetë në vine gjuajtjeve të lira. Të shojmë dhe njerë. Personalja Ernest Gegajt. Januzaj në vine gjuajtjeve të lira. Pas gati 8 minutave në këtë qerek të par. Shtera par që një lojtar tjetër të Istogut përveç Kelmendit shënoj pik. Januzaj i sakt edhe nga vine gjuajtjeve të lira. 3 pik të ti kundrejt 10 pikve të Labinot Kelmendit, për cilave 2-3-she. Përma tje, tani Boreja në të talje. Bukur aty, futet asiston Gegaj, por Morina, pastaj disi rrutuar aty alti Morina në pranimin e topit. Shpërdëron mundësin që të qënon për skuadrën Pejane, në antjetër edhe njerë Istogu atje daljen. Gjuajtje për tre, nuk ka qënim, praps krejt topi tek Labinot Kelmendi, cili futët më pas në tepërtim individual dhe nuk shënon. Nën tjetër pik për skuadrën e Boreas, por shpejt dojnë në atakcion me një pasim të gjatë, pikërish për Labinot Kelmendin, që ishënë në pikën e 12 personale skuadra e Istogut. Nuk ka shënim prap për Altin Morinën këtë herë. Step back aty, Alushaj për tre, nuk ka shënim. Nuk në gutet Nila. Shkaputja nga gjysë më distanca dhe kemi pikët e para personale për Ermal Malën që edhe njerë ngushton
E përsin e Istogut në vetëm një pik. Qojmë me qëfar rezultatit do të mbjudut këtë qërë ekipar, kur kanë ljelur edhe 15 sekunda, tentimi për 3 aty nga Kelmendi nuk ka shënim. A do të arinë Boreja në fund të mbjullin këtë qërek me e përsin, do shta të shojmë edhe 5 sekunda. E qatë do të shkojnë në gjuajtje. Skuadra Pejane të rheqet jashtë, perimetrit atje, mirë po nuk pranonë si duket pikët e Ermal Malës. Si pas gjyqtarve kishte përfunduar koha. Edhe pse çuditur mbetet aty trajneri Husaj me këtë vendim. 14-15 në fund, shohim edhe njerë. Ja, po e shohim, duke që vendimi ishte i drejt, pra. Po sa përfundoj koha atëherë u lirua nga topi. Ermal Mala, falenderoj regjina tje që është në vendin në gjarjes në Karagac. Në edhe qëreku i dytë në Karagac, pas sa e përsis prej vetëm një pike në fund të qëreku të parë, edhe pse Boreja shënoj në fund atë treshen me Ermal Malën, por ishte pasi që kishte përfunduar koha Istogu që e përsin më të lartë në dy raste, po ati 6 pikë mirë po. Skuadra e Boreja arriti që të kthehet në lojë pastaj. Shohim çfarë na sjell qereku i dytë nëse maksion e parë pikërisht Boreja që nuk e shfrytëzoi. Topi do t'i takoj Boreës, i fundit luajti Labinot Kelmendi, cili ka shënuar 12 nga gjithsi 15 pikët e skuadrës. Përsëri kapin topin, skuadra Pejane. I kënë nga duat për pak qasë Morinës, mirë po, e kap Mala dhe
Për herë të parë, kemi e përsinë e skuadrës së Porez në këtë takim arinë. Ta kthejnë rezultatin në favorin tyre pas kësi 2 pikshit të Ermal Malës. Në anë tjetër e Pol nuk ka shënim për Istogun aty. Dhe tentimi i Sadi Kalushajt për 3. Shëndaloja faul në Sokol Nilën. Kalushaj. Sëri, shumë akcioni bukur i Borejës. Pikët e radhës të Altin Mërinës, pika e 4 personalit që ka dhe 5 rebounds. Dhe tani Boreja shkon në plus 3. Ka ku që Istogu nuk ka shënuar pik, duhet thënë. Endë është pa pik në këtë qerek, por edhe në qereku në pardi ku 1 minutë të catë fundit, Moskavoj nuk shënoj pik. Skuadra e Borejës është në një ecuri goxha pozitive. 4-0 në këtë qerek të dy, tentimi për 3, prapa Lushaj. Për sëri nuk shënon edhe pas gjuajtje së tret jashtë perimetrit. Endë është pa pika Lushaj, pra 0-3 nga distanca. Tërheqe tani atje Mala në baseline për pak, nuk është i sakt. Saj here. Ermal Mala. Dale Floja. Gaboj Musafirët. Faul i Andi Kaboshit. Shojmë dhe njerë. Janë atuel me Ermal Malën në Kaboshi, shka këton në faul. Personalja e parë dhe kemi ndrim të skuadra e Istogut. Shojmë Gegaj. I kanë topi për është Malë aty e ta rekuperoj. Malë një floater! Shalom për sëri! Ermal Malë, pika e 6, tani plus 5! E përsia e Borejës nga minus 6 që ishte në një moment në qereku në par. 6-0 në këtë qerek të dytë për Borejën në këto 3 minuta pak që kanë kaluan nga fillimi qereku të dytë. Patëm faul aty kësaj here. Pak në të prere në fakt kemi pasu në përgjësi kësaj përket faulave. Shehu. E kërkëndjesë të Magjaraj. Dhe njerë Magjaraj shkëputet airball, por kapin topin për sëri. Aty Istogu, Kelmendi nuk shënon. Nga huqet e rala, edhe pse nisi mirë, por pastaj shkojnë në një sëri të dobët saj përket sidomos treshëve. Pas startit 2-2 nga distanca. Nga jo periull ka pas 5 gjuajtje për 3, asë njërë nuk ka shënuar. Po ashtu në 2 pike nisi mirë, por tani 2 tentimet e fundit pa sakta. Shënda loja para prakisht për qdo eventualitet aty. Blokot edhe Alushaj. Kemi ndrim tek skuadra e Borejës. Lushaj nuk ka pike edhe më tutje për Istogu në këtë qerek të dytë. Për gati 4 minuta. Shënon më në fundë sa dika Lushaj, vetëm pika e pare Istogut në këtë qerek. Iga e aty të shojmë Mala.
Dimi për Morinën, ikën topi, shkon atje tek Mola në baseline! Në fund të aksionit! Kësaj herë lirohet me kohë për dallim nga fundi çrekut të parë, Erman Mola me këtë treshe. Për ndryshe më herët, pa thema e ndrimin kur kapiteni Nila u largua dhe Kurtaj për herë të parë është Olsi Kurtaj me numër 11 tek Borea në parket. Gega edhe njerë, Mala. Ja, Kurtaj i vidhe topi aty. Dhe e më pas në kundër zbritje. O, Alushaj nuk arin që nën, qëfar ka pimi nga... Sa dik Alushaj. 23-16, 7 pike përsi për skuadrën e Borejës. 9-1 rezultati në këtë çerek të dytë për skuadrën Pejane. Kujtojmë në fund çereku i parë u mbyll me vetëm 1 pike përsi për Istokun. 15-14 edhe pse në dy raste fillimisht në start pas dy treshëve të Kelmendit kishën e përsin 6-0 e pastaj edhe tek rezultati 8-2, pra ajo ka qenë në dy raste përsia më e lartë për 6 pikve, mirë po Borea arriti pasaj të kthehet në lojë dhe mbylli çerekun e parë me vetëm 1 pik disavantazh. Nuk arriti me gjitha të asnjëherë në çerekun e parë, edhe pse barazoi 2 rezultatin të kalon të ne përsi, mirë po pastaj e nisi çerekun e dytë në mënyrë fantastike dhe po vazhdon ku për 5 minuta 20 sekunda sa kanë kaluar nga fillimi këtij çereku, skuadra Istokut ka shënuar vetëm 1 pik. Dhe ajo ishte nga vija e gjuajtjeve të lira. Kur Alusha e shënoi njërën nga dy tentimet. Nuk ka pik tani për Borejën. Kapin topin aty Musafirët të njerë. Ajo Loja. Personale e tretë e Lindi Shehut do tjetë kjo. Fauluar aty Shëndrit Lapi, që do tjetë në vinë gjuajtjeve të lira. Normalisht që janë edhe prindrit e disa prej basketbolistëve që kanë ardhur për t'i përcjellur fëmijët e tyre teksa luajnë, pasi një pjesë e madhe janë lojtarë të rinë në moshë në ligën e parë sidomos. E Lapi shënon të dy gjuajtje të lira për pikët e ti të para dhe pikën e 18, vetëm 3 pikë dherë me tani në gati 6 minuta të këti çereku të dytë që kanë shënuar Istokun. Normalisht time out tani kërkon në trajneri i vendasve ekipit të Borejës. Bëllë e përtet, rebound, shët, blok, stop, blok. Fal me zveti. A këtumë, se shaj Gjega, ju ishë pi merë dy blok, a ba me lëtë atë jërë vishë përshinë. Kur shëtë jetë sion të bokë? Sen, heqë. Sen, vishë Gjega pi merë dy blok, po kalën aty, që aty nalje, dili, bam, nalje. Qajë të ndërë përtet. Ej, sen i tjetër, po jetë me statik, ej. Edhe gjuam Kelmendin, kapitenin dhe realizatorin më të mirë tek skuadra i Istokut. Hajde, hajde, 3, 4! Borea! Për ndryshe i Istoku në gjiron e kaluar që e zhvilloj në shtëpi, kundër Prishtinës Re, ishte deshja e parë që e luan të që deputua në palestrën e Re, palestra që një thjesht me emrin palestra Istoku në Istok, pra e palestrën e Re të ndërtuar që kam përfunduar punimet dhe ga gjiro e kaluar, pra kam filluar të shpilojnë takimet në atë palestrë, dhe pse kam pasu një ndeshe më herët në si vendas në gjiro në parë kundër Marigona e Prishtinës, për atër nuk ishte qenë gati inaugurimit i palestrës.
dhe qirën e kaluar, ku edhe shënuan fitore kundër Prishtinës së Re, edhe pse me vetëm 3 pikë diferencë, por arritën që debutojnë në palestrën e Reje me fitore. Shënon tjetër Kelmendi, shënon pikët e para personale në këtë çerek dhe vetëm pikën e 5 për skuadrën e Istogut. Gushtojnë nga 7 tani në 3 pikë e përcinë e Boreas Istogu pas serisë prej 4-0 me ato 2 gjuajtje të lira të lapit dhe këtë 2 pikëshi para prakisht nga Kelmendi. Në anën tjetër Malja anjerë për 3, kësa herë nuk shënon. Së ndarë loja aty, Malja. Qëtë tentimi ti 4 nga 6-7-5 për Ermajn Malën. Njëherë vetëm ka shënuar, ishte më herët. Por gjithse ka Malja 6 pik. Në tentimet për 2 pik është 100% Malja, 3-3. E në vinët gjuajtjeve të lira, do të shojmë Orges Shatrin, që u inkuadrua diku para rreth 1 minuti e pak në parket për herë të parë. Shatri që është i sakt në tentimin e parë, jam pikët e ti të para. Shëna 2-2 Orges Shatri dhe ngushton tani në 1 vetëm diferencën skuadra e Istogut nga 7, pra. Pra në rezultatë 23-16, seri prej 6-0 për Istogun dhe tani kanë mundësin që prapë të shënojnë këtu dhe të kalojnë në e përsi. Kelmendi nuk shkon për treshe. Quajt janë nga gjysë me distanca, nuk është i sakt, ashtë ndërim Januzaj, topi në fund, do t'i takojmë në gjitha të Borez, i fundit që luajt i zhjdu këtë ishte shëndrit lapi. Ndërim tek vendasit. U largua Ernest Gegaj, edhe pse që ndroj për 6-17 minuta në parket, nuk shënoj asë një pik. Në vend të ti, pam inkuadrimin e Lis Kelmendit për jetë të parë sot. Pikët e reja për skuadrën e Borez, vinë përmes Altin Morinës, që shënon pikën e 6 personale, ka dhe 6 rebounds në Morina. Më i mirë në këta aspekte kë skuadra e Borez, nuk ka shënim aty, por prap kapin topin në Musafirët për mes Shatrit. Për sëri të tentimi, prap nuk shënojnë, zotron topin me gjitha të Magjara edhe në fund kemi faul. Pikërisht nga Lis Kelmendi, sapu inkuadruar para pak qasteve në vend të Ernest Gegajt. Parket këthejet edhe Denis Rabushaj që njësi ndeshën e 5 në startuese, por luajti vetëm për 3 minuta dhe pas taj u zëvencua. E tek Istogu nuk është i sakt Dardan Magjaraj në tentimin e parë nga vija gjuajtjeve të lira. Nuk shënas në gjuajtjen e dytë. Kapin topin Borea në fundë, 2 minuta e 10 sekunda, dherë në fundë të qëreku të dytë, ose pjesës e parë në palestën Karagaq. Ndeshje vlefshme për javën e 4, në kuadrë të ligës e parë të meshkujve në basketbol. Pat i kënë topi aty, Sokol Nilës nuk arin të zotron, është qëtë nga duar dhe do të kemi 24 sekundë që të ri për Istogun, Nila 5 pikë. 2 rebounds, një asistim në 5-16 minuta në parket sa ka kaluar. Që e nanë tjetër aty, nuk kalon pasimi për lapin. Si duket faul ishte nga Denis Rabushaj, apo vetëm luajt i fundit me topin, si duket si do që tjetë inbound për Istogun. Tentimi aty, i Kelmendit nuk ka shënim, tani kogja në këta qerek të dytër dhe në dalim me qereku në parë, Kelmendi shumë më dobet pati paracitje, por e gjithë skuadra
sidomos në diku 6 minutat e para luajtën shumë dobët, pastaj u këndelën disi. Me atë zërinë sukseshme dhe 6-0 ku arritën nga 7 pikë disavantajsh të angushtojnë në vetëm një pikë e përsin e Boreës e cila përsëri tani është shkëputur në rezultat, aty e pat me Rolingu munduat që nënë të Kermendi përsëri nuk ka pikë për Istogun që në tjetër Rabusha e atje Malja nuk shkon për treshe, por futet nga gjysmë distanca, nuk ka pik për sëri topi për Pejanët, e pom një rebound të Liskelmendit. Apo në fakt ishte Nila kërvendjes. Malja mirë po me Vones, atje Kastrati asiston, përfundon akcioni i Boreës. 34 sekunda deri në fund të pjesës së parë në Karagaç ose Qereku të dytë. Qereku i dytë i cili do t'i takoj sipas gjitha gjasave Boreës, por shohim me çfarë rezultati në fund do të mbyllet kjo pjesë e parë. A do të arrijnë skuadra vendase ta mbon këtë e përsi. Tentimi për tre, para zonë rezultatin aty. Labin atë Kelmendi, pika 17 dhe pas 7 gjuajtjeve, pas sukses, shënon Kelmendi jashtë perimetrit, përfundon pjesë e parë në fund me rezultatë barabart, 25-25, Qereku i parë praj takoj Istogut me vetëm një pikë e përsi, 14-15 i dyti, me vetëm një pikë në fund i takon Boreës 11-10, qka do të tëtë se në fund kemi rezultatën e barabart 25-25, për kunder që në 6 minutat e para të ti Qereku, skuadra e Istogut pa të nëshënuar vetëm 2 apo 3 pikë, ndërsa Boreja arriti që të kryon të e përsim prej 7 pikëve që ishte e përsia më e lartë të tyre, tek rezultatin 23 me 16, por nga i moment kur kishte edhe diku rreth 4 minuta deri në fund, pak më pak se 4 minuta të këtij Qereku, skuadra e Boreës shënoi vetëm 2 pikë, në anën tjetër 9, pra seri prej 9-2 e Istogut, qka edhe e ngushtojnë rezultatin dhe në fund edhe barazojnë fare. Këtu do të shkëputemi duke i pa këto pamje me një pushim zakonshëm për të kthyer me pjesën e dytë këtu në Kërsport 1.